Salamu alaikum, nëse fitojmë një kontratë nga jashtë vendit, a lejohet të ua tregojmë të tjerëve? Aleikum salam rahmatullah. Forma parë është e ke fjallën a me ju tregu tjerëve dhe ata me fitu kontratat të tilla, me ju tregu se si me i mbush letrat, ku me i dorëzu, qysh me ja ba. Tregoju njerëzve me qëllim që njerëzit le të përfitojnë edhe ata, mos u bën ziliqar. Nëse ke për qëllim anën tjetër, më ju tregu aty nej e fitova këtë kontratë, mos po banë ata ziliqar edhe pastaj po ta bëjnë në dam. E këtu më varet pastaj prej rrethanave tua. Unë çka do të thoja? Një prej formave që është më urujt prej ziliqarve është jo çdo arritje tënde me tregu. Ose me shku duke tregu dal gadal, ose pjesërisht. Mos me shku me thonë aty e fitova tenderin, kontratën, 1 milion euro. Fitova një qëfar kontratën, një qëfar tenderi, elhamdulillah. Nuk shkën të i rritë sanët. Pra, një prej formën me urujt prej zilis edhe ziliqarve, ose prej mësyshit, është që jo çdo arritje tënde detyrimisht me tregu, apo edhe nëse e tregon, me tregu pak ma bote, jo me ba histori. Edhe kështu njerëzit me tra mësysh. Keni kujdes në ta.